sepse nuk është një protestë vetëm për studentët, po i prek të gjithë. Kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë. Dhe tek studentët s'ka po, vetëm po. Nëse studentët rinë të izoluar, nëse studentët rinë të shumë të izoluar, qoftë edhe në fraksione të ndryshme, pa një mbështetje, ju thash, nga pedagogët, pa një mbështetje nga qytetarët, është e vështirë. Ju kërkoni një lloj gjykimi popullor, gjykata popullore dankosje. Nuk bëhet vettingu nga studiot, ju lutem, nuk bëhet vettingu nga studiot televizive. Ka akuzoni, dilni, i keni ryshfete, dilni me emra konkret pedagogësh, akuzoni në gjykatë. Në gjykata, shkoni në gjykata, hapni procese gjyqësore. Jo gjyqësi popullore. Jam dakord. Do të verifikosh emrin tim, Enriqueta Papa, fute si vin, fute në Google të del ku kemi dhe shif qoftë edhe vettingun jam me apo pse jo. Pa. Po, jo me gjyqe popullore. Patjetër, patjetër, se duhet të gjatë të kujt. Po dalin, po dhe pedagog kundra student, nuk është e drejtë. Pedagog kundra student. Sa do pak në si keni personale. Absolutisht jo. Nuk mund të dali universiteti qoftë ku ti jesh. Se tani po e ashtu. Absolutisht jo, nuk është kjo. Konflikti midis studentëve dhe pedagogëve. Absolutisht jo. Konflikti është midis ligjit qeverisë studentëve. Po, jo sepse jutam. Ky është.